Presidenti i Republikës Byron Nishani ka thirrur pas ditën e kësaj të diele një konferencë të jashtëzakonshme për shtyp. Në njoftimin shpërndar mediave nga zyra e shtypit pranë presidencës, nuk bëhet e ditur se për çfarë do të flasë kreu i shtetit, por kjo dalje e pazakonte kreut të shtetit në konferencë për shtyp vjen në kohën kur kryeministri Edi Rama ka dërguar në presidencë QTH-n emrat e katër ministrave të rinj për dekretim. Një prej propozimeve ai për ministër të brendshëm, Fatmir Xhafaj, ka shkaktuar zhurmë për shkak të aktivitetit të tij si jurist para viteve 1990. Opozita që prej momentit kur kryeministri Edi Rama propozoi emrin e Xhafës për ministër të brendshëm, nisi një fushatë ashpër sulmesh, duke thënë se ka keq trajtuar dhe urdhëruar burgime politike, gjatë kohës kur ushtronte detyrën si prokuror në Kruj. Sipas përcaktimeve kushtetuese, ministri emërohet dhe shkarkohet nga presidenti i Republikës me propozim të kryeministrit brenda 7 ditëve, ndërkohë që dekreti prezidencial shqyrtohet brenda 10 ditëve nga kuvendi. Dita e hënë është edhe afati përfundimtar, në të cilin presidenti Nishani do të vendosë nëse do të dekretojë ose jo ministrat e rinj. Në rast të kundërt, ky do të ishte rasti i parë kur një kryetar i shtetit në Shqipëri refuzon propozimet e kryeministrit për anëtarët e kabinetit të tij qeveritar. E ndërkohë presidenti i Republikës para dekretimit të ministrave të rinj ka shfrytëzuar kushtetutën për të kërkuar informacione më të detajuara nga institucionet ligjzbatuese në vend për emrat që janë propozuar për dekretim.